Përthimet e para ca ditëve në Stambol, ato të Parisit ma përpara, a i në Medina në Bekuar, a i më ramshmi në Nisë të Francës, e shumë e shumë të tjerë, në të vërtet janë sulme ndaj racës njerëzore, ndaj çdo njeriu, ndaj çdo besimtari, por ndaj çdo jo besimtari, ndaj çdo kujt që ka një pasaportë të përbashkët dhe i thot vetës njeri. Unë ftoj kretë komunitetet fetare në vend, që të bajnë lutje dhe të sensibilizojnë besimtarët për të distancuar moralisht dhe shpirtërisht, materialisht dhe në çdo mënyrë legjitime nga çdo formë e dhunës, e terrorit, ambjelljes së urrejtjes ndërfetare dhe thirrjeve shterbë që na armiqsojnë dhe na krijojnë territore të përshtatshme ku djajt e mallkuar krijojnë perandoritë e tyre të shkatërrimit dhe errësirave.